Qof lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë në këto momente të lusim së bashku lutjen e mbrëmjes. Sot është e martë dhe jemi në javën e 32 gjatë vitit liturgjik A, kurse psalmet i marrim nga java e 4 e psalterit. O hymë e anëndim, o Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijuesi e princi kohrave, që me rregull qëndrueshëm dallon ditën e ndritshme me punë nga nata e përgjumur. Drejto mendjen e pastër, qërësit e heshtura, ndër plak të egrat zemrës, smirëzez nga shigjetat, mos të hapën. Trin larg parzmat nga epshet, dhe asnjë pishtar mos të hapet, që paranesh të shuar, dvrasin fuqin e mendjes. Bëj o atë të ri drejti, dhe o birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, sundues për gjithë shekuj. Amen. Antifona e parë. Si mund t'i këndojmë këngët e Zotit në dhe të huaj? Psalmi 137. Mbi lumenjt e Babilonisë. Mbi lumenjt të Babilonit, atje rrinim e lutonim, e në përmend shkonim Sionin, në shelgje në mes të ti, qese tona në gemi varëm. Shi atje shprëngullësit tanë, tu këndojmë prej ne shkërkuan. Të gëzohemi shtypësit urdëronin, na i këndoni këngët e Sionit. Po si mundim t'i këndojmë këngët e Zotit në dhe të huaj? O mu thaft o krahu mua, Jerusalem për në të harofsha. Për qjell zgjua mu kapt mua, të të kujtoj ty nëse unë pushofsha, në mos e vendqa Jerusalemin mbi të gjitha gëzimet e mija. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Si mundim t'i këndojmë këngët e Zotit në dhe të huaj? Antifona e dytë. Ty o Zot, do të të këndojnë praninë e engjëjve. Psalmi 138, himn falënderimi. Me gjithë shpirt të falenderoj, o Zot, sepse i dëgjove fjalët e gojës sime, të këndoj në praninë e engjëjve, adhuroj në drejtim të tempullit tënd të shenjtë. E lavdëroj emrin tënd për dashurinë e besnikrinë tënde, sepse madhërove tezve premtimin tënd. Sa herë të thirra në ndihmë ti më vështrove, shpirti tim ja kërthëndeze fuqit. Do të të lavdëroj, o Zot, të gjithë mbretërit e tokës, sepse i dëgjuan premtimet e gojës sate. Do t'i këndojnë udhët e Zotit, sepse e madhe është lavdia e Zotit. Sepse i lartë është Zoti e i shikon të përvojtët, e prej së largu i dalon krenarët. Kur të më duhet të ecësi në mes të vështirësive, ti marrua jetën, shtrije dorën kundër zemrimit të armiqve të mi, e më shpëto me të djathën tënde. Çka kam filluar, Zoti do ta kryej për mua, e amshueshme është o Zot mirësia jote, mos e përbuz veprën e duarve të tua. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Ty o Zot do të të këndojnë në praninë e engjëjve. Antifona e tretë. Lavdi ty qenj i prerë, ty nderi dhe pushteti në shekuj. Kënga krahason me librin e zbulesës, himni i të shëlbuarve. I denje o Zot hyj ynë. Të marrësh lavdin, nderin dhe pushtetin. Sepse ti krijove gjithçka dhe me vullnetin tënd, gjithçka u bë dhe u krijua. Ti e i denjë, o Zot, të marrësh librin, dhe të zgjedhësh vulat, sepse që e prerë dhe me gjakun tënd i shpërbleve për hyjin, njerëzit e çdo fisi, gjuhe, populli dhe kombësie.
dhe i bëre për hyjin ton mbretëri dhe priftrin. Dhe ata të të mbretrojnë për mbi tokë. Idein është qëngji i prerë të marë pushtetin, pasurin, dijen. Fuqin, nderin, lumturin dhe lavdin. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdi ty, qëngji i prerë, ty nderi dhe pushteti në shekuj. Leximi i shkurtër marr nga letra drejtuar Kolosianëve, kapitulli 3, rreshti 16. Fjala e Krishtit banoft në ju me tër begatinë në vet. Mësoni çdo dije dhe këshilloni njëri tjetrin me plot urti. Këndoni lavdë të hyjit me gjithë zemër, psalme, himne dhe këngë të përshpirtshme. Përgjigja e shkurtër. Ti më mbush me gëzim, o Zot, në pranin tënde. Ti më mbush me gëzim, o Zot, në pranin tënde. Feste përhershme. Në pranin tënde. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt. Ti më mbush me gëzim, o Zot, në pranin tënde. Kënga ungjillore magnifikat. Antifona. Na e trego, o Zot, madhërin e dashuri sate, i gjithë pushtetshëm e i shenjtë është emryt. Kënga Virgjër së lume si pas Lukës, ungjilltar, kapitulli par, reshti 46-55. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohurit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërptoren e vetë të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyj i gjithë pushtetshëm. I shejt është emri i ti. Mëshira e ti brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahu të vet. I hodhi poshtë qëlimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvojturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duar that. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vet. Duke sjell në mend mëshirën. Si u apati premtuar etërve tan. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Na e trego, o Zot, madhërin e dashurisë sate. I gjithë pushtetshëm e i shejt është emri yt. Lutjet e besimtarve. Ti brohorasim dhe me zemra të sinqerta ti lutemi Krishtit, i cili popullin e vet e forcon. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. O Krisht, forca besimtarve të tu, që na thirren në të vërtetën tënde. Na jep besim dhe qëndrueshmëri. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Me shpirtin e urtisate udhëhiqi ata që janë në pushtet. Prire mendjen e tyre që të na drejtojnë në paqe. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Shumë njerëz ke ushqyer në shkretë të tjerë. Na mëso edhe ne që bukën ton ta ndajmë me të uriturit. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Bëj që udhëheqësit politik të mos shikojnë vetëm popullin e vet, por edhe popujt e tjerë t'i nderojnë dhe për të gjithë të kujdesen. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Vëllezërve tan të ndjerë, jepu jetë dhe ringjallje. Dhe kur të vish të lavdërohesh në ata që kanë besuar. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Ati ynë që je në qiell u shenjtrofte emryt, armbretria jote u ba vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Na prift o Zot dhe na përcjell për herë hiri yt
dhe vazhdimisht në bëf të kujdesshëm të kryem vejpra të mira. Në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shenjt ty, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.